të këtu. Shije që mos na shikojnë, se gjithas më po shkojmë të ndrojmë. Bani si kështu, shikoni. Mos dukesh ti. Jo, s'dukem, mos e kam patanien. Vetëm më fudeni që të trafë të një vjetë të gjithë. Po të trafë të ndrojmë. Po, s'duke. O, jo, re. Kapë. Në për shpi. Bol, bol, aq, aq. Na, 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 se duket këtu. Bo, Gjori, mo se bëj pis këta. Qita, bo, qita. Hide këtu. Jo, hide, fute. A dhe ta qema të të të. Oj. Maj, që do veshësht ti, se kanë si jelë hudi? Jo, po kam ato. Po porosite? Po, porosita, po i kam robat këtu, në të grimit. Ta shi mendem që do bërin pasaj, ta shi e bërëm një. Pritë, fshim pak gjumë? Pritë, ka të lajtë a gjumë? Po, a pritë, kjeri që ka to, po. Të isha ndruar 2 minuta, në ti marrë pak bizhamë? Ndruar, se më ripalosër këto që pari. E shikon që të kam palosër këto? Dea? Cila? Bravo, faleminderit. Duhet të fusësh ato që janë lartë? Jo, ato janë të larë. Jo, ja, duhet të fanë. A, për të tharë, po. Qërë me erdi koha dhe mua të kem një arsye valide për nëminim, se s'kam pat dhe një arsye valide, kuptom? E nëse më se kam dje kur bingu, se disë që ka bërë ajo në fillim. Okej. Që ka bërë ajo në fillim? A bërë një rezume? Që ta dim... Ronaldo? Po, ka dhe një muaj dhe që ka për në një muaj? Si. Êshtë dhe me... Si, se ti, zi isha dhe ti këtu. Po, nuk... Së mbaj më në i kjo. Po, është dhe me njeri. Po, altan. Po, që bënë të e në shpi, për shumë? Êshtë si ta shia, po ishte më në i qetë? Këshu si ta ne. Okej. Mësë kemi natruar kravatën. Jo, ja ti është. Fisi? Jo. Ja. Imagina t'ja për mbizi. Jo, jo, ishte... Se visi është më këtëj. A është ai gjithur me Kristin? Po, mësës... Jo, nuk e di. Po, se... Po, po. Se gjithë ishtë më këtëj, po, a ju është. Dhe të zbrazësht edhe ujnë që ka lavastovilja, lavashuga atje. Pa që më t'i bëjmë nesër, Dea? Ja, të shojmë si do reagojmë e këtë njërë. Neve do e më ojmë atë. Do themi jo, njëve se bërë, do themi e bërën të tjera se duan të... Jo, të themi që farë, dion kështë ka bërë.